Përshëndetje të gjithë qytetarëve shqiptarë, por në radhë të parë do doja të përshëndesja të gjitha gratë dhe vajzat shqiptare sot në këtë ditë 8 marsi. Edhe pse është një ditë e shënuar për gjitha gratë kudo në botë, lidhja midis ditës sotshme që përkon me politikën shqiptare dhe ditës gruas së 8 marsit ka një rëndësi të veçantë për mua si Monika Kryemadhi, si grua dhe si nën, por dhe për gjithë vajzat dhe gratë shqiptare që do të kandidojnë në zgjedhjet e 25 prillit. Uroj që në këtë ditë të shënuar, në këtë ditë të rëndësishme, le të jetë dita që hap siparin e fitores së grave dhe vajzave shqiptare. Në këtë ditë të shënuar, e cila ka të bëjë fort lidhjen e saj me revoltën dhe protestën e grave shqiptare për votën e tyre, për të drejtat e tyre, e lidh shumë fort me gratë dhe vajzat shqiptare që do të kandidojnë në listat e Lëvizjes Socialiste për Integrim. Jam e lumtur që në këtë ditë unë dorëzoj listën e kandidatëve të Lëvizjes Socialiste për Integrim në emër të Lëvizjes Socialiste për Integrim. Por jam e lumtur që po përsëri në këtë ditë të gruas ftoj të gjitha gratë dhe vajzat që me votën e tyre në 25 prill të ndërshkojnë padrejtësinë ndaj tyre, të ndërshkojnë varfërinë ndaj tyre, të ndërshkojnë dhunën ndaj tyre, të ndërshkojnë indiferencën e politikës dhe të shoqërisë ndaj tyre. Prandaj sot me 25 prill i ftojmë të gjithë shqiptarët që të votojnë për atë që është akoma dhe më e rëndësishme për gjithë ne: lirinë, të drejtat, mirëqenien, punë të mirë paguar, arsim më të mirë, shëndetësim më të mirë dhe mbi të gjitha rikthimin e trimëve dhe trejave shqiptar. Jam shumë e lumtur që ky proces, për të cilën Lëvizja Socialiste për Integrim, në drejtimin e Komisionit të Vettingut të Klajda Gjoshës, bëri një proces shumë të shëndetshëm dhe shumë transparent, që krijoi një moment bashkimi të jashtëzakonshëm, vlera shoqërore, profesionale dhe morale. Kjo skuadër e madhe, e cila do të përfaqësoj Lëvizjen Socialiste për Integrim, në të gjithë vendin do të drejtoj shqiptarët drejt ndryshimit dhe ne presim me padurim për mbysjen e një klike qeveritare, antipopull, antishtet dhe antivlera, e cila tashmë nuk mbetet gjë tjetër që të jetë vetëm e izoluar në bunkerin e saj të vetmis. Të rinë dhe të rejat, gratë dhe burrat, me plot vullnet dhe të palodhur, janë garancia e një gare fituese dhe të shkëlqyer, si dhe për një qeverisje të mirë dhe të drejtë për qytetarët dhe për vendin tonë. Dua të lexoj listën e kandidatëve të Lëvizjes Socialiste për Integrim, këtë ekip fitues i cili do të sjellë ndryshimin në Shqipëri. Për qarkun e Beratit, listën e kryeson Ardit Çela, inxhinier elektronik, Blenard Nonaj, mjek, Esmeralda Qirko, supermarse, Petrit Sinaj, Ilir Oboni, Aurela Kalivaci, psikologe, Lefter Maliqi, Esmeralda Hoxha, Shkëlqim Tafa. Për qarkun e Durrësit, Elona Guri, marrëdhënie ndërkombëtare dhe studime europiane, Barish Shaqiri, jurist, Enon Karapici, ekonomist dhe ekspert kontabël, Shemsi Premçi, ish ushtarak, Kontiana Kuçi, drejtësi, Hysni Caca, Bujar Dhima, Regina Leka, supermarse, Gazmir Tahiri, Ramadan Topuzi, Berinda Bulku, bankiere, Eraldo Luku, Durim Hoqja, Daniela Tema, Artur Baku. Për qarkun e Dibrës, Hajri Laçi, mjek, Blendi Gura, mjek, Luljeta Skura, mësuese, Merita Hoxha, Bora Kaci, Altin Koltraka. Për qarkun e Elbasanit, Monika Kryemadhi, Altin Toska, Ermir Gjinishti, Vladimir Muka, pedagog në Universitetin e Durrësit dhe ish dekan për 10 vjet, Sokol Skura, mjek, Miranda Rira, pedagoge, Mimoza Trimi, mjeke, Claudia Krasnika, ekonomiste dhe përkthyese gjuhës gjermane, Dylber Dervishi, avokat, Cindy Laloshi, studente, Artur Topi, ekonomist, Franco Hakilia, student, Cindy Qafleshi, studente, Sajmir Kumbria, avokat, Ermirian Mekshi. Për qarkun e Fierit, Monika Kryemadhi, Kejdi Memetaj, Klajt Bogdani,
Arben Çuko, Alma Malia, doktor e shkencave politike diplomuar në Itali, Ardian Alushi, inxhinier kimist dhe inxhinier nafte, Sariola Janko, ekonomiste, Juard Myftaraj, arkitekt, Kristian Kina, pedagog në Fakultetin Ekonomik, Lucida Muo, mësuese, Jetnor Krakulli, Renato Basholli, Blerta Progonati, Emiliano Braka, Maringlen Shehaj, Migena Idrizaj, mësuese, Sotir Zarka dhe Besmir Gropa. Për qarkun e Gjirokastrës, Vangjel Tavo, Myrvete Asqeri, ekonomiste, Eltion Ismaili, Albert Malaj, Erald Alika, Freskida Çako. Për qarkun e Korçës, Endrit Brajmlari, Gentian Çala Mjek, Brunilda Paskali pedagoge, Petri Kamele, inxhinier elektrik, Thanas Poçi, financier, Ismeralda Sejdoli, studente, Avnis Paholi, pedagog, Ergin Cikopani, mjek, Suela Dinelari, pedagoge, Leons Hasanaj, pedagog, Marieta Biba, mësuese, Pandi Jani, menaxhim turizmi që përfaqëson zonën e pustecit për minoritetet. Në qarkun e Kuksit, Erblin Bulica, inxhinier IT, Fiqereta Çele, infermiere dhe Arbër Arifaj, agronom. Për qarkun e Lezhës, Viktor Tushaj, Ertila Gjini Nikola, ekonomiste, Petrit Gjoni, inxhinier pyesh, Dila Prenga, ekonomiste, Det Ndreca, Adelaida Gega, studente e mjekësis viti fundit, Eduard Bardhoku, Algerta Shabani, Emiliano Gjonaj. Për qarkun e Shkodrës, Agron Çela, sipërmarrës, Edmond Dol, jurist, Lindita Reçi, arsimtare mësuese, Ilir Hyseni, jurist, Erlinda Kavaja, studente për gazetari, Melisa Brojaj, studente, Somela Radodima, financiere, Elsidita Selaj, studente, nën kampione e Europës për boks, Ashim Tafilaku, avokat, Elmira Zefi, financiere, Elvis Metani, jurist, dhe Jaldis Kastrati, avokate. Për qarkun e Tiranës, Monika Kryemadhi, Erisa Gjigjo, doktor e shkencave pedagoge në Fakultetin Juridik, Petrit Vasili, Klajda Gjosha, Përparim Spahiu, Edmond Agjinasto, Floida Kërpaci, Nora Malaj, Klevi Pojana, Silva Caka, Besnik Jaka Mjek, Aldi Fusha, jurist, Eriona Bigja, shkenca sociale, Faik Basha, Blerti Liçaj, Petrit Bare, profesor doktor, Viron Bezhani, kampion në mundje, Esmeralda Demiraj, avokate, Arben Muçaj, mjek stomatolog, Sokol Ponari, Elona Dhima, matematik, Etion Joka, mjek stomatolog, Lemi Muçaj, Melisa Cahani, kontabiliste, Vojo Bregu, jurist, Agron Karaj, mjek në Rogozhin, Sara Kao, studente, Ardian Hasalami, ekonomist, Denis Hidri, sipërmarrës, Iva Çarçiu, Erald Gaja, mjek fizioterapist në Kavaj, Klodian Doka, Nikoleta Peti, studente, Alert Zhurda, student, Arben Roko dhe Brisida Shehaj. Për qarkun e Vlorës, Luan Rama, Griseida Myslymi, pedagoge, Dimitraj Çlapa, sipërmarrës, Dinkes Bushaj, jurist, Ferdinand Aligjoni, Liri Dëma, jurist, Gjergji Mano, Entela Shkurti, Angela Shenaj, Joana Ruçi, Everton Sheu, Ilir Hysi. Kjo është lista e kandidatëve, por nuk do ta quaja listën e kandidatëve, do ta quaja ekipin fitues të zgjedhjeve të 25 prillit. Ju bëj thirrje të gjithë qytetarëve. Tashmë nuk ka më kohë dhe 48 ditë na ndajnë nga 25 prilli. Prefiksi ka ndryshuar për të shkuar drejt votimeve dhe drejt kutis votimit. Ju ftoj që të gjithëve të jeni të gatshëm me kartat e identitetit, edhe me pasaportat biometrike. Drejtojuni kutive të votimit, verifikoni emrat në listat tuaja. Tashmë janë listat përfundimtare të cilat duhen publikuar pranë qendrave të votimit. Zyrat e LSI-së do të jenë 24 orë të hapura dhe në kontakt me të gjithë qytetarët për verifikimin e listave, për verifikimin e emrave, kudo që ju ndodheni, në mënyrë të tillë që në 25 prill asnjë vot
mos t'i mungoj kutis votimit. Suksese të gjithë grave dhe vajzave, burrave dhe djemve të LSI-së, por jo vetëm atyre, të gjithë atyre kandidatëve, të gjithë atyre shqiptarëve që duan të sillin ndryshimin në Shqipëri. Faleminderit.